Të rinjtë kryeqytetas kanë zgjedhur maskat këtë radhë dhe jo diskotekat për të përmbyllur vitin shkollor. Nxënës të shkollave 8 vjeçare dhe të mesme kanë zbritur në odeonin e Qendrës Ndërkombëtare të Kulturës për t'u sjellë shokëve të tyre atë kënaqësi që se kishin vërejtur më parë. Maska për ta sot është lojë e atyre që e mbajnë atë vërtet. Organizatorët të këtij spektakli janë Drejtoria Arsimore dhe Agjencia Karabashi, e cila ka bërë të mundur pajisjen me maska të veçanta, të ardhura nga Greqia. Në këtë spektakël janë përfshirë 200 të rinj, ku pjesëmarrës janë të gjitha shkollat e kryeqytetit. Koreografi, lojra, të ftuar dhe më e rëndësishme është çmimi. Një çmim sot jepet për maskën më të mirë dhe vlerësimi tjetër do të jetë për pedagogun që e ka ideuar atë. Për ta prezantuar këtë aktivitet përpara provimeve të maturës dhe mbylljes së shkollës, Agjencia Karabashi ka zgjedhur Miss Tiranën,